Parë, që ndeshjen e kupës me Pogradecin, kam shënuar të dyja ndeshjet e kupës, kam marrë një vetbesim në ato ndeshje dhe kam qenë gati për ndeshjen me Kastriotin. Ndiem shumë mirë që kam arritur të shënoj ndeshjen me Kastriotin dhe po punoj për një vazhdimsi, mos të ngelet vetëm kjo ndeshje. Të gola, po më janë një konfirmim për të patur sërish një vend titullari informacion? Po mendoj se golit jep vetbesim, por nuk është vetëm pjesa e golit që të fitosh vendin e titullarit, duhet vraposh shumë në fushë, të ndihmosh ekipin. E rëndësishme është fitoj ekipit, ketë ekipi rezultate, pastaj pjesa individuale është tjetër gjë. Personi që do të rikthehet vllazëria të gjove çfarë ndjen? Ne po punojmë fort, kishim disa rezultate negative, por që do të rikthehemi më të fuqishëm, mendoj. Shihen më mirë apo më keq se vllazëria e gjove? Po ta marrësh me kualitete, kjo vllaznia e këtij viti ka më shumë kualitete. Por vjet ne kemi pasur një grup më të mirë, kishim më shumë kohë bashkë, edhe mendoj se kjo vllaznia e këtij viti avash do bëhet një grup shumë i fortë. Nuk mund të marrësh shumë lojtarë të rinj edhe të pretendosh që ke një grup shumë të fortë që në fillim. Avash do krijohet dhe harmonia e grupit dhe të gjitha gjërat. Kalendari favorizues për sërish në shtëpi me Lashin. Mendoj se nuk ka ndeshje të thjeshta për të menduar aty ku ti mendon se ke ndeshjen shumë të thjeshtë, ajo të bëhet një ndeshje shumë e vështirë. Duhet ta vlerësosh ndeshjen maksimalisht edhe të marrësh rezultatin. Unë do punoj fort për të qenë i gatshëm për të ndihmuar ekipin, pastaj pjesa tjetër të ndodhë çfarë ndodhë. Për mua nuk ka asnjë lloj problemi, edhe po mos jem golador i ekipit, e rëndësishme është të fitoj ekipin.